zjarë fiksët, duhet i konsiderojmë edhe ne si në vend e tjera si heroj, sepse detyra juaj është e rëndësishme dhe është e rrezikshme, intervenimet e juaja dhe reagimi juaj shpëton jetë. Kështu që vetëm dështëm dvim që ju të ndini për krahjen e qeverisë, të Kosovës, të institucioneve dhe të dy ministrive në veçanti. Unë i di problemet të cilat i keni, nuk kam arrit që mbrena këtyne mujve t'i regulojmë gjitha, por zbashku me juve gjatë vitit tarshëm, sepse është edhe mbrena pak orve, do të fillojnë punojmë zbashku që të regulojmë statusin e juaj dhe gjitha ato pushtet që ju i keni kërku. Ju falen. Rrezikoni jetën e juaj, në përditshmërinë tonë, në angazhimin që qytetarët ata që hasin në problemet, në çfarë do të hasin, qoftë zgjarr, qoftë probleme të tjera, ju e gjindeni edhe fakti që vërtet si qyteti Prishtinës, ashtu edhe qytetet e tjera deri sot janë është menaxhuar mirë për juve, pavarësisht kushteve juaja është mira që ju punon edhe që i kemi që nesër që dhe i edhe nuk kemi shumë me bëhat shumë që me pas edhe një teknikë më të mirë, edhe makina më të mirë, edhe staf me pas më shumë, prapë se prapë është tu ta lavdrojmë shumë punën e ju, se deri sa nuk e kemi pas asë edhe një të lashe që është ka tu si rezultat i mos reagimi të juj. E rrezikojnë edhe jetën e vetë që të pështojnë një jetë njëri ose të pështojnë edhe pasunin e qytetarëve po e shtetnore. Une i thatë gjithë ju që abeshë një po, në kësha gjodë më shumë, vetëm i falenderojnë për punën që nga e bojnë edhe ne do e kemë nda pak po që të pështojnë vitin e ri së bashkë me ta, urime dhe suksese. Edhe lutna që më stinë punë, sa më fatë. Kënë drejmë sot që është, në të punurë dhe janë kujtës të rinë, janë drejmë A, se i dojë. Gjoni, se ministri në shërbëm atje, ata djerë, ka të kanë ndryshu, ministrat janë në shërbëm tash, në shërbëtorë. Në në shërbëtorë. Që bojnë pjesë në Ministrinë e Punëve të Brendshme. Nuk duhet me pas stagnim, unë e di që keni pas probleme me statusë,